Sot nuk ka qenë prezent kryetari i lëvizjes vetëvendosje, ne nuk i dim arsyet, besoj mund ta pyesni atë drejt për drejt, po supozoj që është në zyrë, kështu që mund të shkoni dhe ta pyesni. Unë nuk e kam pa që dikush e ka quajt bojkot, mos pjesëmarrjen e kryetarit të lëvizjes vetëvendosje në këtë rast, edhe pse, si që e dini, të gjitha partit kanë qenë tëftuara në nivel të kryetarve të partive, dhe nën kryetarin, duhet ta përmend që nën kryetari lëvizjes vetëvendosje zoti Glauk Konjufca, njëkohësisht edhe kryetar i kuvendit, ka shprehur gatishmëri të plot që të vi sot në takim, me qenë se të gjitha partit kanë qenë të informuara që ky takim konsultativ është vetëm për nivel të kryetarve, këtë parim e kemi mbajtur për të gjithë dhe ai me mirëkuptim e ka zbatuar. Sot nuk ka qenë prezent kryetari i lëvizjes vetëvendosje, ne nuk i dim arsyet, besoj mund ta pyesni atë drejt për drejt, po supozoj që është në zyrë, kështu që mund të shkoni dhe ta pyesni. Ne i kemi ftuar të gjitha partitë politike, ftesa e parë i ka shkuar kryeministrit, njëkohësisht kryetarit të lëvizjes vetëvendosje, pasi ma ka konfirmuar që kjo datë është në rregull për të, dhe ftesat kanë shkuar pastaj sipas madhësisë së partive politike, pra të gjithë kanë ditur që takimi mbahet me 31 korrik. Dje, unë falenderoj edhe një herë nën kryetarin e lëvizjes vetëvendosje që ka shprehur gatishmëri të vi, por u dash që të aplikohet parimi i njëjtë për të gjitha partitë, sepse në sy të institucionit të presidencës të gjitha partitë duhet të trajtohen njësoj. Dhe në anën tjetër, sa i përket konsultimeve të më pastajme, unë nuk e përjashtoj këtë mundësi, sepse nuk e përjashtova me asnjë parti politike dhe i njoftova që të gjithë që ishin prezent, që në qoftë se e shohin të nevojshme që të konsultohemi sërish gjatë kësaj periudhe të shkurtër, ndoshta një ose dy javore, atëherë edhe mund ta bëjmë. Mirë, por unë mendoj që data e fundit që duhet edhe të qartësohet gjithçka është pak a shumë ndoshta mesi i gushtit. Dhe po në ndërkohë, në qoftë se do të kërkoj lëvizja vetëvendosje konsultime apo jo, unë nuk mund të jap këtë përgjigje, është çështje që mundësinë kanë që të shprehin qëndrimet e tyre. Unë ju kam ofruar edhe atyre njësoj si partive tjera që nuk ishin në Kosovë që ta dërgojnë qëndrimin me shkrim. Mirë, po nuk e kanë dërguar së paku, deri në këto momente nuk kemi diçka.